shtatit operacional. Pali Dokolli është përgjegjësi i drejtimit dhe përgjegjësi që është marrë me organizimin e punës që broma e shtabit. Është punuar plani për zgjidhjen e kësaj situate. Forcat në të cilat bëhen pjesë në këtë blok ndërtimi taktik janë RENEA, Komisariati Rinas, Siguria e aeroportit, Komisariatin. Skenari është përzgjedhur në bashkëpunim me forcat RENEA, identifikohet nga gjendet e sigurisë, besojmë që një mjet i pakontrolluar dhe i pakontrolluar të shkuar tek avioni i qëndruar tek stela nr. 1. Ne kemi quajtur Stërvitja Rinas 2022. Synimet e kësaj stërvitje janë rritja e kapaciteteve operacionale për të përballuar kërcënime. Ora e dhënies gatishmëri ka qenë ora 08:10 minuta, me të marrë urdhrin nga Drejtori i Përgjithshëm i Policisë Shtetit. Unë si komandër e partit kam vënë gatishmëri njësinë emergjente dhe njësia emergjente brenda procedurës standarde dhe brenda rregullores të PLO-s e ka të normuar kohën e reagimit, kohën e gatishmërisë. Pra, njësia emergjente brenda 15 minutave duhet të jetë të dalin nga reparti dhe të shkojnë në vendin e incidentit për të filluar organizimin e detyrës. Në terrenin ose rikondicisionin e zonës përcakton dhe pozicionet e snajperëve. Kërkesat që kanë kërkuar pra personi që ka rëmbyer avionin. Këtu jemi në shtabin operacional, vendodhja jon. Ndryrja në avion do të bëhet me shkallë, do të hipet në mënyrë të kamufluar, të fshehtë dhe pa zhurma. Oraya komandaş!
Ule kolën! Ule! Hajë! Ule kolën! Koka poshtë! Qenë ndërë sigur! Ojo më së tine, sa sigurita! Stërvitje! Sigur! Ule kolën, dhe është në të parë! Ose visë! Ose visë! Gati! Ose dilje! Ose visë! Gati!
uroj shëndet, suksese dhe mbarësi për vitin 2022.